Kjo pak shumë prash, si që të Do pa qep. Ma bani fali me krah. Kë, kë, kë. Pse do? Pse të bëj utën? Si tani se do i bëj zborë si aty ka. Kujt? Sa, ja. Po jo, i ti pi ve ka e prapa. A mund të biesh ta? Jo, jo, se fiksi ka. Fiks. Jo, duhet në në mbrenda. Pse do i bëj aty? Të uli. Tash jam bë prashi fiks. Ja. Tani më duket se e keni bën si piknik tamam. Shi tani aty ka se të bëj. Ha, çfarë bën atë shi? Të shi, e vëm këtë këtu, e na është shumë afër. Ja, në buka rrin këtu afër. Mos po duhet në mos ka nevojë kështu për t'ja. Për të frirë. No, no. Po do një kri për ty. Qa më sot, nesër është. Çuna. Vazhdoni, se të ka prap. Ori rrugë, mos pa më fort tash me rrugë. Jepi drejtim. Gjo, gjo. Tashi. Ha një herë, do japim prap. Po të rrit, po rrit urt, po s'rrit urt. Po, po. 150 qofte kena marr. Ndash u dalin, ndash mos u dalin. I keni i keni bërë? Ja. 100 jo. Ku janë? Po ikën 40 ikën. E 20 ta.